Gjithçka për gjithçka luhet sot në sallën olimpike Feti Borova në ndeshjen e tretë të grupit të raundit preliminator të UEFA Futsal Champions League. Tirana përballë kampionës së Bosnjë-Hercegovinës Radnik Bjelinja. Bjelinja vjen nga fitoria 16-2 me Spartën e Belfastit, ndërkohë që Tirana ka fituar 7-3 me Spartën e Belfastit. Ka munguar në këtë raund kampionja Wellsit Cefn Druitz dhe Tiranës i duhet me do e mos fitoria sot për të shkuar në raundin tjetër, atje ku fituesja grupit do tjetë në grupin e Pelzenit të Republikës e Çekis, pra me kampionin e Çekis, kampionin e Danimarkës dhe fituesja në grupit A të raundit preliminator me 24-29 tetor. Ndërkohë për Bosnjakët mjafton edhe barazimi, kjo për shkak të goleve Rajit që kanë 16-2 përpara kësaj ndeshje dhe Tirana 7-3, kurse Tirana nuk ka rezultat tjetër veç se fitores përballë Bosnjakëve. Tirana luan sot me Da Silva, Kelmendi, Pishtani, kapiteni skuadrës Kaca dhe Tahiri në solin e rezervave Koçiu, Jetmir Gashi, Kemal Gashi, Kosova, Doçi, Mërtiri, Jonuzi, Mezini dhe Muça, trajneri i skuadrës Andrea Kola dhe Artur Angoni, përgjigjen Bosnjakët me portieri Ruzicic, më pas Pavlovic, Arnautovic, Marinkovic dhe kapiteni i skuadrës Pavic në solin e rezervave Pejic, Ojakic, Emir Hoxhic, Trifkovic, Jovic, Milkovic, Markovic, Semir Hoxhic dhe Rakic, të një skuadrës Marin Koluka, drejton ndeshjen Jan Kresa nga Republika Çekis, Knjaz Amir Aslanov nga Azerbajxhani, arbitri i tretë Zviat Bliadze nga Gjorgjia, kombajtës Albano Stolaj, vëzhgues i UEFA-s Stefan Tivolt nga Slovenia dhe delegati UEFA-s Joao Roca nga Portugalia. Ndërkohë, ka nisur me një herë sulm skuadra bosnjake. Një top që përfundon në goditje këndi për bosnjakët. Është goditja e parë për Radnik Bjelinja. Një skuadër që luan me 5 lojtarë, atje ku merr pjesë edhe portieri Ruzicic. Më pas Arnautovic, Ruzicic. Kjo goditje numri 2, Pavlovic, rivaljancore për Tiranë. Emer Pishtani, më pas Da Silva. Luhet me numri 11, Tahiri, Kaca. Edhe njërë tjetër Pishtani. Kelmendi, autori 2 goleve në ndeshjen me Spartën e Belfastit, Kaca. Zjatët Ruzicic. Ruzicic. Arnautovic. Luan presingu Tirana. E nuk arrin ta zotroj topin Pavic, kapiteni skuadrës. Kemi mbritur në minutën e dytë, rivaljancore për Tiranë. Kelmendi. Kaca, Pishtani, e gabon në pasimin e ti, provon në pikërisht numri 9, Marinkovic, jashtë kuadratit të portës së mbrojtjes nga Da Silva. Da Silva, i marrin edhe njërë topin në Bosnjakët. Arnautovic, Ruzicic. Ruzicic niset me shpencim për të si ka të këndurit Bosnjak. Arnautovic, Pavlovic, Arnautovic, goditje këndi e dyta për Radnik Bjelinja. Ruzicic, Ruzicic edhe njërë tjetër në mezin e fushës, qarkullon topin, si kur tishtë me 5 lojtarë skuadra bosnjake. Goditja e numrit 10, Pavic. Ruzicic vjen me shpejtësi portieri i
Ratnik Bielina nga rreth i mesit fushës për të mbrojtur katërkëndorin në një mundësi të goditjes së Tiranës nga porta në portë. Disi e rrezikshme kjo strategji e Bosnjakëve, por Ruzicic. Pavlović. Edhe një herë tjetër Ruzicic. Numri 10 Pavlović mbi traun e portës. Da Silva. Kelmendi. Gabon në pasim Pishtani, më pas niset numri 6 Arnautovic, ndërhyrja e Da Silvas. Ndërkohë këshillohet njëri nga lojtarët e Tiranës. Është Kelmendi. Ruzicic. Arnautovic. Edhe një Ruzicic. Kombinimet e ngushta Pavlović. E shkurtra më pas Pavlović. Ruzicic, Pavlović, derisa gjendet në pozicion i goditjes, provon numri 11 Tahiri. Nuk ka shënjese e dur Ruzicic. Arnautovic krijon zonën e goditjes, megjithatë kthehet pas tek Pavlović. Arnautovic. Pavlović. Përsëri Arnautovic në pozicion diagonal për mbi traun e portës së Tiranës. Luan një fundore për parë dhe blut. Da Silva me topin e gjatë për Tahirin. Thet pas. Kaca. Tahirin. Përsëri Kaca. Kelmendi. Kelmendi dhe numri 10 Pavlović. Pavlović. Kthehen në pozicionin e tyre fillësar lojtarët bosnjak. Ruzicic. Arnautovic. Pavlović. Arnautovic. Ruzicic. Pavlović. Kërkon pasimin dhe goli i parë për bosnjakët në vija fatale të portës. Kanë kaluar në avantazh. Realizon numri 9 pra Marinković në minutën e 4 Ratnik Bielinja ka kaluar në avantazh. Kërkojnë faull bosnjakët në atë dy luftim me të Kemal Gashit, me Arnautovic, me Marinković. Ka dhe përplasje individuale midis Marinković, autorit golit, dhe Kemal Gashit. Kemal Gashit. Bejzini. Kemal Gashi në këtë top të gjatë. Ruzicic ka dal nga zona ti. Arnautovic. Arnautovic. Marinković. Pavlović. Përsi Arnautovic lirot nga mulimi, por pret Da Silva. Arnautovic. Bejzini. Bejzini dhe një me një. Bejzini dhe një me një. Në minutën e 6 ka barazuar Tirana. Pra Marinković në minutën e 4, Mezini në minutën e 6 dhe barazim 1-1 Arnautovic. Pavlović. Përsëri Ruzicic, Arnautovic, Pavlović, Arnautovic, Pavlović, Pavlović, ja, goli i dytë
Goli i dytë për Bosniakët, Shënon Pavlovic në shtyllën e majt pingullet të Tiranës, atje ku Da Silva nuk mund të azotroj. 2-1 për Ratnik Bielinja. Pavlovic. Arnautovic. Pavlovic, Arnautovic. Kombinimet e shpesha midis të dyve, Ruzicic. Ruzicic, Arnautovic. Pavlovic. Nuk e humbi ndurimin në pasimet e tyre, Pavlovic. Kërkojnë në thellësit, pranë shtyllës së dytë, numër 22. Rukic. Rakic, më falit. E kthehet në pesën e parë tash për skuadrën bosnjake. Pavic nuk arrin të azotroj topin e Arnautovic. Kemal Ligashi, Pavlovic, Ruzicic, përsëri Pavlovic, Ruzicic. Rivën jansore për Tirana. Është në të rallët kundërshtar Ratnik Bielinja, të pak të në tre edicione që janë zhvilluar në salën olimpike Feti Borovo, që merë për sipër dhe ka sigurin për të luajtur në sulm me 5 lojtarë duke përfshirë dhe portierin. Zakonisht luhet me lojtarin fluturues në momentet kur nuk ke çfarë humb dhe je në dizavantaj të një apo dy gol. Por bosnjakët e aplikojnë që në momentin e parë. Ruzicic, si që është në këtë vendosje sulmi. Arnautovic. Pretendojnë për godit e këndi bosnjakët. Gjemi në minutën e 7. Tahiri. Ka për balla Arnautovic. Tahiri. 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 Faul. Faul i parë i bosnjakëve. Shkaktuar nga numri 7, Emir Hoxhic. Ndërkohë këshillohet Emir Hoxhic. Në shohim që se ata do ta ekzekutoj këtë goditje dënimi Tirana. Goditja Ruzicic dhe goditja këndi për Tiran. Kelmendi. Kaca ka për balë dhe Mir Hoxhic, për gjati është e fundit. Rivën jansori për Bardhe Blut. Pishtani. Më pas Sahiri. Edhe njërë tjetër Pishtani. Da Silva. Kërkot topin e gjatë. E kaca pasaj fluturin ti në gjusëm rafeshat. Por ja shkuadratet e portës së mbrojtën nga Ruzicic për ka pretenduar për faull të hiri. I pa dhënë. Ndërja nga prekja fundit e Emir Ruzicic tjetër i vënë jansor për Tiranë. Kaca. Tahiri. Për sëri Tahiri. Nuk arrin topi, nuk arrin Kelmendi tek topi. Rivënia fundore për bash bosnjakët e Ratnik Bielinja. Ruzicic. Ishte Tahiri, pasaj Kelmendi. Ka presingun e Arnautovic, Emir Hoxhic. Jemi në minutën e 8 takimit, 2-1 për Ratnik Bielinja. Marinkovic në minutën e 4, Mezin në minutën e 6, Pavlovic në minutën e 6, në një fraksion të shkurtër sekundash,
janë kryer të dy golet. Kjo goditje Pavlovic dhe afrohet në numër 20. Semir Hoxhiç pranë shtyllës. Shtyllës së dytë. Por vetëm rivën një fulldore për Tiranën. Që nisë nga Da Silva, pasaj Tahiri. Edhe njërë Tahiri. Pavlovic, rivën një alësori për Tiranën. Da Silva, me iniciativën t'i bashkohet sulmit Bardhë Blu. E blokon Ruzicic në dy kohë, ka përplasje me Tahirin, ka faul. Shohim vendimin. Faul i parë i Tiranës. Ruzicic. Arnautovic. Pavlovic. Arnautovic. Ruzicic. Edhe njërë tjetër Ruzicic. Arnautovic. Rivën një ansore për Bosnjakët. Ruzicic. Pavlovic. Arnautovic. Pasimet e shpeshta, Arnautovic nuk ka shëngjes se duhet vetëm rivën një fundore. Ka vështirësi Tirana për të dalë përpara. Pishta ishte Kelmendi, rivën një ansore për Tirana. Kaca. Jashtë goditja e numrit 8. Jonuzi. Gjithë gjithshka nga Ruzicic. Jemi thuaj se në mesin e pjesës së parë pa Marinković dhe faul. Faul i numrit ka dhe tension në midis Marinkovićit dhe njërë për lojtarëve të Tiranës. Falli i dytë shkaktuar nga Tirana. Dhjetë minuta 27 sekonda kanë mbetur deri në përfundim të pjesës së parë. Pavlovic. Ruzicic. E mbanë gjatë gjithë kohës të mbërthyre në zonën e vetë Tiranë në skuadrë bashkënjake. Pavlovic. Arnautovic, godet Marinković. Nisë Tiranë me njëherë. Jashtë kjo përpjekje nga porta në porte Jonuzit. Mund kishe bërë dhe më mirë në atë shënjesër. Arnautovic. Ruzicic. Arnautovic. Ruzicic, Da Silva që zotron më pas Marinković, rivën një ansore për Tiranë, për Radnik Bielinja. Arnautovic.
Përse i Arnautovic, goditja Pavlovic mbi traun e portës Da Silva. Do ta nisi më shpejt topin. Jetmir Gashi, Marinković, Ruzicic. E nuk kuptohet Arnautovici me numërin 5. Ozakid. Ozakilic. Jonuzi. Faul. Shohim vendimin. Faul. Faul i dytë shkaktuar nga Boshnjakët. 2-2 faullat. Jemi në minutën 11 të pjesës së parë. Mezini bëhet gati të godas. Mezini, Duarte Ruzicic, e godit e këndi për Tiranë. Mezini. Më pas kej majtë gashi, përse i Mezini. Da Silva. Kej majtë gashi. Arnautovic. Marinković. Marinković në duel shpesie me Jonuzin. Pret Da Silva. E largon topin, pasaj kej majtë gashi. Vëndjansore për Ratnik Bielinja. Ruzicic. Ruzicic, Ozakilic. Ozakilic. Nga porta në port, blokon pasaj dhe Ruzicic. Nisë edhe njërë tjetër ofensivë, skuadrën Boshnjake. Ruzicic, Ozakilic. Goditja, lërgon Mezini, provoj dhe njërë tjetër të gjendë e rjetër Marinković. Ndërhyrë Ozakilic, faul, faul i tretë, shkaktuar nga Boshnjakët. Ka dhe karton të verdh për numërin 5, Ozakilic. Kaca. Ken Mendi, godi e këndi. Kaca, por më blokon Arnautovic. Janë edhe 7 minuta 25 sekonda, dhe më përfundim të pjesës parë, gjithë një 2-1 për Boshnjakët e Ratnik Bielinja. Marinković. Ka dhe të luftime të ashpra. U përpoj që Rakic të nëzirë të përpara skuadrën. Rivën janë sori për Tiranë. Marinković. Topi për Milković. Ruzicic.
Dhe kjo goditje Marinković vetëm jashtë rivënie fundore për Tiranë. Da Silva. Arnautović, Marinković. Marinković, Marinković, Marinković. E kërkoi pasimin për numrin 22 Rakić kur mund godise vet. Rivali alçore për Radnik mbi linja. Arnautović. Ruzikić. Arnautović. Edhe një tjetër portieri Bosnjakëve Arnautović. Në shtyllë dytë godet Rakić, kushton Da Silva godinë këndi për Bosnjakët. Ndërkohë kërkohet edhe fshirja e parketit. Si një lloj frymarrje ndërsa kanë mbetur 6 minuta 50 sekonda deri në përfundim të pjesës së parë pra ndeshja e tretë e grupit H. Në raundin para eliminator të UEFA Futsal Champions League. Sezoni i tretë që zhvillohet në sallën olimpike Feti Borova, sezoni i tretë që vjen drejt për drejtë në rrjetin e radio televizionit shqiptar. Ashtu si një mori aktivitetesh të futbollit të sallës. Rinis gjithçka me këtë goditje këndi. Ruzikić. Përsëri Ruzikić. Arnautović. Ruzikić. Luat me shpejtësi topi. Pravon dhe numri 13 Milković. Ruzikić Arnautović. Blokon lojtarët e Tiranës që vënë anësore për Bosnjakët. Arnautović. Milković. Përsëri Ruzikić. Numri 10 Pavić Arnautović. Pavić Arnautović. Gabon Ruzikić. E vjen në këtë moment. Pushimi i kërkuar nga Tirana, nga një pushim në dispozicion të rjetët të dy skuadrave në çdo pjesë loje. Rikthehemi nga fusha në fushën e lojës pas pushimit të Tiranës. Kaca. Përsëri Kaca. Pasë dhe Tahiri Da Silva. Topi i gjatë për Ken Mendin. Ndërhyrja e fundit e numrit 7. Odzakić. Godinë këndi për Tiranë. Goditja e Pishani. Rivënie fundore për Tiranë. Për Radnik Bielinja. Ndërko, ka ndalu lojën dë gjyqtari, tjetër për plasje midis Marinković
dhe kam pushimin jetë mirë gashin. Luat shumë me duar midis të dyve. Marinković ishte me Kelmendit, Marinković, më pas Pavlović. Rivën jansore. Për Tiranë. Tahiri. Da Silva. Marinković. Pavić. Ruzicic. Pavlović. Ruzicic. Arnautović. Arnautović, Ruzicic. Marinković pretendon për prekje të topit me dorë nga Kelmendi. Por nuk janë këtë këtë mendimi gjyqtar. Kemi goditë këndi për Ratnik Bielina. Ruzicic. Arnautović, tjetër të vinë topi nga kasa, tjetër goditë këndi për Ratnik Bielina. Ruzicic. Arnautović. Ruzicic. Pavić. Dhe Pavlović e preka fundit e Marinković. Dhe 3-1 në minutën 16. Do ja shohim edhe njëherë nga përsëritja, por preka fundit është Marinković. Pra 3-1 për Ratnik Bielina. Gjithnjë më pranë suksesit skuadra Boshnjak. Thuaj se ka mbajtur të gjatë gjithë kohës të mbërthyer në zonën e vetë Tiranën me atë variantin e luajtjes me 5 lojtarë, me pasime, me durim dhe goditja tjerë kur duhej. Mezini. Arnautović në prekje në fundit. Rivën jansor për Tiranë. Da Silva. Mezini. Kësull mi Tiranë dhe koli i dytë. Ka shënuar ke Malgashi në minutën e 17. 3-2. Pra 3-2, gjithmonë përpjekje për ta rihapur rezultatin skuadra e Andrea Kolës dhe Artur Angolit. Arnautović. Pavić, më dhe këndi. Janë shumë të rrezikshëm në parasimet horizontale të tokës i lojtarit Boshnjak. E kërkon gjithmonë pranë shtyllës pingullit dhe vijës fatale Marinković. Pavić. Ruzicic. Pavlović. Arnautović. Pavić. Godet Pavlović. Largon topin skuadra bardhë dhe blu. Rivën jansore për Boshnjakët. Arnautović. Ruzicic. Pavić, Pavlović, Marinković. Kapë, e nisë me njëherë Da Silva.
Tentoi goditjen fluturim, thi nga porta në port, por vetëm rifën një fundore për Bosnjakët. Arnautović. E, kërkon faul Marinković në dy luftimi me Kemal Gashin. Ka protesta dhe nga bankina. Pra tham Jan Krista dhe Amir Aslanov i Azerbajxhanit gjyqtar. Vazhdon të protestoj Korluka tek gjyqtari i tretë Gjorgjani Bliaxhe. Jedmir Gashi. Ruzicic. Arnautović. Prekja fundit e Mejzinit. Rivën lansori për Radnik Bjelina. Ruzicic. Arnautović, Pavlović, Ruzicic. Marinković. Pavlović. Arnautović. Rivën lansori. Pavlović. Arnautović, Pavlović. Dhe nuk arrin Pavlović tek shtylla e Majt Pingule e portës Tiranës. Pra në shtyllën e dytë. Edhe njëherë tjetër një farë frymëmarrje me këtë fshirje parketi. Da Silva. Ndërhyn Arnautović, rivën një ansore për Tiranë. Kaca, Da Silva, më pas edhe numri 11 Tahir për sëri Kaca. Tani po mundohet të qarkulloj topin në zonat e ngushta Tirana, derisa gjej pozicionin e goditjes. Kelmendi. Tahir duhet nxitoj Tirana, nuk ka më kohë, kanë mbetur rreth 1 minutë 30 sekonda deri në përfundim të pjesës së parë. Kaca. Edhe njërë tjetër Kaca. Tahiri. Rrezikon me këtë top. Gati gati sa nuk e çoi në portën e vet. Kaca. Kaca. Më pas Da Silva. Tahiri. Blokon Arnautović, Arnautović. Në këtë dalje të shpejtë me gjithatë Pishtani, Kelmendi, rivën lehtësore, kemi hyrë në minutën e fundit të pjesës parë. Kaca. E merë topin Arnautović, e kam barë Pishtanit, por vetëm rivën lehtësore për Tiranë. Kaca. Edhe një Kaca. Më pas dhe Tahir, por provon pa Pavlović, vetëm nuk ka shënjë së dur, rivën një fundore për Tiranë. Mund bënde dëm Pavlović në atë moment. Da Silva. Kelmendi. Tahiri, Tahiri në diagonale, por vetëm jashtë.
Do i dhe një fundore për Ratnik Bielina. Ruzicic, dërja kacës në Marinkovic, të kërkon tjetër faul, numri 9 i Bosnjakve. Da Silva. Kelmendi. Dërja Arnautovic, rivënjëndësore për Ratnik Bielina. Da Silva. E rive një fundore. E pritet vetëm rënja e gongut për se mbylljen e pjesës parë. Jemi në avantajin 3-2 të Ratnik Bielinës. Marinkovic në minuta e 4:16, Mejzini në minuta e 6, Pavlovic në minuta e 6 dhe Kemal Gashi në minuta e 17 janë autorët e këtyre goleve në pjesën e parë. Jo këtë ide Arnautovic ka ardhur për shëllima e fundit, mbyllet pjesa e parë, 3-2 për Ratnik Bielinën, 15-10 minuta pushim dhe më pas do t'jemi përsëri në transmetim me pjesën e dytë të ndeshjes Tirana Ratnik Bielina.
Përshëndetje edhe njëherë të nderuar teleshikues të radio televizion shqiptar, jemi në prag të startit të pjesës së dytë të ndeshjes Tirana Radnik Bielina. Pjesa e parë ka përfunduar 3-2 për skuadrën bosnjake dhe ka ardhur në këtë moment vëshëllima e Kresës dhe Aslamonov. Da Silva. Prekja fundit e Arnautovic, rivenia ancore për Tiranë. Kaca. Da Silva. Kaca. Po përpiqet pra Tirana, kemi theksuar dhe gjatë pjesës së parë të luajë me armët e bosnjakëve. Nuk ka se çfarë humbas. Fitoria është i vetmi rezultat që u kualifikon. Kaca. Edhe njërë këtë tjetër kaca në këtë diagonale, për vetëm rivonjë fundore për Radnik Bielina. Marinković në dy luftim me Kelmendit. Nërko rivonjë ansore për Bosnjakët. Arnautovic. Ruzicic. Ruzicic. Arnautovic. Pavlovic. Përsëri Ruzicic, Arnautovic. Edhe numri 22 Rakic. Pavlovic. Arnautovic. Ruzicic. Arnautovic. Qarkullon topin skuadra bosnjake, të kërkojnë thënë pasimin në thellësi për numër 22 Rakic. Pavlovic. Por vetëm rivonjë fundore për Tiranë. Da Silva. Për presikun lartë të Radnik Bielina, me gjithë të është liruar për një qasë nga mbulimi Tahiri, dhe vjen me shpesi Ruzicish për të larguar topin e rivënja nësore për Tiranë. Pranë zonës Bosnjak. Jemi në minutë e 22 takimit. Gjithë djetë 3-2 për Radnik Bielina. Kelmendi, Tahiri, përsëri Kelmendi, Kishtani, Kelmendi, Kelmendi, e ndoshta, por blokohet në momentin e dur, Pavlovic, është Rakic pra që provoj të gjente zonën e goditjes nga porta në portë, Ruzicic, Arnautovic. Ruzicic. Pavlovic. Marinković dhe goli 4 për Bosnjakët në minutën e 3, pra në minutën e 23. Ka shënuar golin e 4 të Radnik Bielina, 3 golësh i Marinković. Marinković në minutën e 4, 16 dhe 23, Pavlovic në minutën e 6 për Bosnjakët, për Tiranë Mezini në minutën e 6 dhe Kemal Gaçi në minutën e 17. Mezini, Da Silva. Jetmir Gaçi. Më pas edhe Kemal Gaçi, autori golit 2 të Tiranës, Jonuzi. Jonuzi në këtë shpërthim në krahun e djathë, zjatët me këmbë, Ruzicic, godit e këndi për Tiranë. Ndërkohë niset me shpejtësi, Pavlovic, Arnautovic.
e qeson për një farë momenti derisa të ndihet të gjithë skuadra Pavlović, Arnautović, Ruzicic, përsëri Ruzicic. Pavlović. Arnautović, Pavlović dhe largon Da Silva. Kemalgashi. Edhe një herë tjetër topi në zotrimin e skuadrës bosnjake. Arnautović. Ruzicic. Vjen edhe numri 7 Emir Hoxhiç. Por nuk kuptohet me lojtarët e tjerë, kështu që kemi rivënje anësore për Tiranën, ndërsa kemi mbritur në minutën e 24 takimit, 4-2 për Radnik Bielinja. Rivënje anësore për Bosnjakët. Ruzicic. Ishte numri 10 Pavić. Ndërko ka një vëshëllim, rivënje anësore për Bosnjakët. Por, ka faul, pra faul, faul i par i Tiranës në pjesën e dytë. Ardhur Vëshëllima, Arnautović, Pavlović, blokohet, rivënje anësore për Bosnjakët. Pavlović, Arnautović, Pavlović, Ruzicic, përsëri Arnautović, edhe njërë numri 10 Pavlović, luan me 5-ën e parë skuadra Bosnjake. E ndërhyn Da Silva në goditjen e Arnautović. Godinë e këndi për Radnik Bielin. Ruzicic. Tenton dhe dhe bënë sikur dhe të godas. Pavlović. Pavić. Pavlović. Pavić. Marinković. Më të vështirë në shtyllë e dytë. Vetëm rivënja anësore. Por ka për Bosnjakët ka prekje të topit nga Bardh e Blut. Kërkohet edhe njërë. Ardhur Vëshëllima nis gjithçka me këtë rivënje anësore Pavić. Ruzicic. Pavlović. Arnautović. Edhe një herë tjetër Ruzicic. Pavić. Goditja Pavlović, Marinković, Marinković ndërhyn Da Silva në momentin e fundit, përpiqet të dalë në kundërshtim Tirana, ndërhyrja Pavić. Ruzicic. Pavlović. Arnautović, Pavić, përsëri Pavlović, Arnautović, Ruzicic, Pavić, Marinković, Pavlović, ndërhyn Mejzini, edhe Jetmir Gashi, Jetmir Gashi, me largon me këmbë, Ruzicic, Pavić, Arnautović, e largon Ruzicic, por ndërko ka pretendime dhe protesta nga trenjerët e Tiranës Andrea Kolla dhe Artur Angoni. Rivën janësore për Bardh e Blut. Kemal Gashi.
Da Silva. Përsërit e Silva, por nuk mund ta kap topin. Topi i kthyer nga pjesa tjetër e skuadrës. Kemal Gashi. Eri Vanjelçore. Nisur loja, jemi në minute 26 takimit dhe 14 minuta deri në përfundim. Rusiqiq, Arnautovic, Rusiqiq, më pas edhe numri 13, Milkovic, pran golit të 5, skuadra bosnjake vetëm rivon një fundore. Da Silva. Kelmendi. Edhe njërë tjetë Kelmendi. Pishtani. Ndërja fundit e njërë predetarve Bosnjak topin në duart e Rusiqiq. Faul i Pishtani, i Kelmendit, i Pishtanit, më fali. Dhe kartoni verdh për Pishtanit. Barazot numri kartonave në 1-1. Në pjesën e parë është ndëshkuar Ozaklić e tani Kelmendi, Pishani. Arnautovic. Marinković. Marinković. Goditja Arnautovic, jashtë kuadratit të portës mbrojtur nga Da Silva që nis topin e gjatë, Rusiqiq. Arnautovic. Është ngatruar me këmbët e tij, numri 20 Semir Hoxhiq. Arnautovic, Marinković. Marinković ndërhyn Da Silva. Arnautovic, Rusiqiq, me koke e Semir Hoxhiq, Arnautovic. Përpijet edhe numër 20, Semir Hoxhiq. Pishtani, ndërhyrë Arnautovic. Ka marrë një farë nervozizmi loja në këto momente, një farë tensioni. Është natyrshme edhe për shkak të asaj që Tirana është thuajse në prag të skualifikimit. Provokata në kohë përplasje mbi Disti dhe Pavlovic, këmbë gjumë me gjumë, janë dëmtuar të dy lojtarët. Ndërkohë ndërkohët edhe ndihma stafit mjekësor. Pra ka qenë Arnautovic dhe Kaca. Ndërkohë Kaca është ngritur, shohim lojtarin bosnjak. Katër me dy për Ratnik Bielinë. Dy fallat shkaktuar nga Tirana në pjesën e parë. Është ngritur Arnautovic. Largohet mendimin e stafit mjekësor.
Në lojë Pavlović. Ka nisur loja. Pavlović. Luzičić. Semirović, Marinković dhe 5-2 në minutën e 28, 4 gola të numrit 9 të Radnik Bielinës. Pra Marinković në minutën e 4, 16-23-28 dhe Pavlović në minutën e 6 për Radnik Bielinën, ndërkohë Mezini në minutën e 6 dhe Kemal Gashi në minutën e 17. E shohim edhe një herë nga përsëritja, 5-2 për Radnik Bielinën, 4 gola për numrin 9 të Mirko Marinković. Tashmë gjithçka bëhet edhe më vështirë për skuadrën e Tiranës. Tre faula për Tiranën. Luzičić. Pavlović. Luzičić. Topi për numër 22 Rakić. Emir numër 13 Milković. Pavlović. Përpiqet edhe numër 7 Emir Hoxhiç. Ka rivonë një ansore për Radnik Bielinën. Luzičić, Pavlović, Milković, përsëri Luzičić, Rakić. Dion Čako, bëhet topin skuadra Bošnjake. Pavlović, Milković, Milković. Luzičić, Pavlović. Ndërhyrja e Mezinit, rivonia ancore për Bošnjakët. Kjo përpjekje, goditë e këndi. Përpjekje të Rakić të qoj topin në shtyllën e dytë të portës së Tiranës. Rakić. Luzičić. Rakić, tjetër godit e këndi, topi që është devijuar nga Kemal Gashi. Luzičić, Rakić, vjen kjo godit e Pavlović, li ka larguar da Silva Mezini. Mezini ka fërqesi për të dalë në sulp. Rivonia ancore për Tiranën, kundërshton Rakić. Kemal Gashi. Bën pressing Uraki që rivolje fundore për Tiran. Ndërko, kërkohet edhe njerë punëtori fushës.
një pauzë, ndërsa jemi në mesin e pjesës së dytë, 5-2 për Radnik Bielin. Ka nisur loja, Da Silva. Pavlović. Rusicic. Rakic. Merë topin Mezini. Mezini. Jonuzi. Kemal Gashi. Mezini. Kemal Gashi. Mezini. Më pas jetë Mirë Gashi. E merë topin numri 22 Rakic. Rusicic. Vendoset edhe njërë skuadrën poshtjake. Pavlović, Rakic. Dhe goditja e numër 7, Emir Hoxhiç, 6-2 për Radnik Bielin në minutën e 31. Që duhet i vëdetuar është që në munges kampionës së Uelcit Radnik Bielina pati dy ditë pushim, ndërkohë që Tirana nuk luajti në ditën e parë, luajti në ditën e dytë dhe në midis ditës së dytë dhe të fundit me takimin bosnjakët kishte vetëm një ditë pauzë apo për të rikuperuar forcën. Megjithatë, nuk janë këto detaje që për justifikojnë paraqitjen e Tiranës, që edhe në këtë edicion të tretë të raundit preliminator të UEFA Futsal Champions League në sallën olimpike Feti Borova, përsëri është destinuar të eliminohet. Për te përpjekjeve, investimeve, por ndërkohë jashtë përpjekja numrit 11 Jovic. Ka pushim. Shohim se për cilin është pushimi. Pra merë pushimin Tirana, ndërsa kanë mbetur dhe 8 minuta 26 sekonda deri në përfundim të pjesës së dytë dhe krejt takimit. 6-2 për Radnik Bielin. Ndërkohë skuadra të rikthehen në fushën e lojës. Ky është shansi i dytë që u dha Tiranës në të tre organizime në sallën olimpike Feti Borova për të kaluar raundin. Vjet përballë Dudelansh. Madje kryesonte 3-0 dhe faull, faull i Kelmendit ndaj numrit 11 Jovic. Falli 4, madje vjet me Dudelansh kryesonte 3-0 dhe humbi 4-3 në mënyrë të çuditshme. Tani më e dinte forcën e kundërshtarit dhe si të thua që ishe përgatitur për këtë lojtë situate që kërëson 6-2 tani më Radnik Bielina. Largon topin Kelmendi, 4 faullet të Tiranës. Rusicic. Kjo përplasje me Dishurjovic dhe Da Silvës. Da Silva. Nuk e rritë të dalë do të Tirana nga fusha, nga zona saj. Edhe 8 minuta.
Tjetër i vënë janësore, nuk arrin më Kelmendi të maturoj veprimet e tij. Ruzicic. Pasaj edhe Pavic. Ruzicic. Pavic. Pavic, godi e këndi. Ruzicic. Pavic, Pavlovic. Pavlovic. Ruzicic, por vjen Arnautovic me shpejtësi për të mbajtur brenda vijë kufizuese të fushës. Pavic dhe Da Silva, Pavic jashtë. Pran golit të 7, Radnik Bielina. Kaca. Kaca, kaca. Dhe mbyllet mirë Ruzicic. Largon topin Pavlovic. Rivën jansorë për bërë dhe blut. Ndërkohë për luan me 5 lojtarë tjera. Pishtani dhe të bëjë lojë rolin e portierit edhe të lojtarit. Duke si e te për një diferencë për 4 golësh, për gjithësësi kjo është zgjedhja e strategjisë dhe Ruzicic. Mirë për mbyllë, mirë Pishtani. Zgjedhja e strategjisë nga trajnerët e skuadrës së Bardhë Blu. Kelmendi. Pishtani. Pishtani. Kelmendi. Mezini. Mezini prekja fundit e Bardhë Bluve, rikon një fundore për Radnik Bielin. Marinković. Marinković. Merë topin Mezini, Mezini, Mezini. Mbi Traore e portës. Mund kishe bërë më mirë. Marinković. Një disë dyre të arve Bardhë Blu. Jonuzi. Jonuzi. Emre Marinković. Ndërin Jonuzi, rivën jansor për Boshnjakët. Pranë zonës të Tiranës. Pavlovic. Ruzicic. Përsëri Ruzicic. Marinković. Pavlovic. Arnautovic. Ndërhyrja e Kacës, rivën jancore për Radnik Bielina. Ruzicic. Pavlovic. Përsëri Ruzicic. Arnautovic. Pavlovic. Marinković. Largon Kelmendi për pjekjen e Pavlovic për gjetur golin e 7. Kelmendi. Jonuzi. Jonuzi. E nuk kuptohet me pjesën tjetër të skuadrës. Rivën jancore për Radnik Bielinën. Marinković, ndërhyrja Da Silvës, godit e këndi për Radnik Bielin. Arnautovic, Ruzicic, Pavlovic, Pavic, Arnautovic, ndërhyrja Da Silva në dy ko, e largon topin, niset më pas edhe numri 2 jetë Mirgashi. Kaca. Kelmendi. Përsëri Kaca. Pishtani. Kaca. Largon Ruzicic. Kaca. Pishtani. Përsëri Kaca.
Kaca. Ndërkohë provon Ruzicic nga porta në port, por jashtë. Kërkon dhe faul. Jemi me Pishtani. Pishtani. Kelmendi. Kaca. Përse i Kelmendi. Edhe njërë Kelmendi. Pishtani. Kaca. Kelmendi. Pishtani. Pishtani. E mbëll numër 20 Semir Hoxhiç. 6-2 për Radnik Bjelin. Kelmendi. Kaca. Kelmendi. Përse Kelmendi dhe pasaj edhe Pishtani. Marin topin dhe jashtë edhe kjo përpjekje e Arnautovic nga porta në port. Rikthehet Da Silva në mbrojtje të katër këndorit të Bardhë Bluve. Da Silva me topin e gjatë. Rivolje fundore. Ndërkohë vjen edhe pushimi për trajnerin e Bosnjë Hercegovinës. Marin Korluka, ndërsa kanë mbetur edhe 3 minuta 40 sekonda deri në përfundim takimit. Kthehemi në fushën e lojës, ka përfunduar në pushimin e tij dhe Korluka. E kështu që të dy trajnerët i kanë dezauruar pushimet e tyre. Ruzicic. Arnautovic. Rakic. E mbyll Kemaligar. Da Silva. Përpiqet numri 11 Tahiri. Ruzicic. Rakic. Më pas edhe numri 20 Semir Hoxhiç. Pavlović. Arnautović. Ruzicic. Arnautović. Rakic. Përbiqet Semir Hoxhiç, ka larguar Kemal Gashi, rivali anësor për Radnik Bjelinën. Mbi traun e portës Ruzicic, Da Silva. Do duhet ta niste më me shpejtësi, më përbiqet i martopin numri 8 Trifković. Ruzicic. Kaca. Më pas edhe Tahiri, reagimi miri, Ruzicic. Mezini, Kemal Gashi, Pishtani, përsëri Mezini. Pishtani, por e mbyll Ruzicic, me gjithë të këmgullë edhe njërë tjetër me zini. Tahiri, blokohet Arnautović. E ndërkohë rivën një ansore prej ka fundin e numri 8 Trifković.
Luzicic. Trifkovic provon Arnautovic, vetëm rivolje fundore Da Silva. Nuk arrim më pas edhe të hiri, edhe pse ka parë edhe dalje në portierit të Rusicic. Jemi në 2 minuta 04 sekonda. Arnautovic. Kemi hyrë në minutën e 39 të takimit. 6-2 për Radnik Bielin. Ndërkohë duat rukitet nga bankina bosnjake Arnautovic. Dhe goli 7 ka shënuar pikërisht Rakic në minutën e 39. 7-2 për Radnik Bielin. E njëta skem, e njëti pozicion, e njëti finalizim dhe 7-2. Gjithmonë kërkohet shtylla e dytë. Kemalgashi, Mezini. Kemalgashi. Ishtani. Mezini. Rivoni Lëzore. 1 minutë 24 sekunda. Vjen më pas edhe Ken Mendi. Pishtani. Kaca. Ken Mendi. Mezini. Përzëri Mezini. Pishtani. Kaca. Jemi në minutën në fundit të takimit. Mezini. Përpiqet edhe Pishtani, i rivonjacore për bosnjakët. Nisët me njërë skuadra Bardh e Blu. Pishtani. Ken Mendi. Edhe njërë Ken Mendi. Pishtani. Provon Mezini, 23 sekonda luaj. Kaca. Godit e këndi. Sekondat e fundit. Pishtani. Mezini. E këndërhyrje Pishtanit. Me gjithate këtë vazhdo loja. Është kam betur i dëmtuar numri 8 Trifkovic. 9 sekonda nga fundi lojës. Rusicic në lojë edhe Markovic. Ska më kohë për asgjë. Ndërkohë ka edhe një faul. Faul i parë që shkakton skuadra bosnjake në pjesën e dytë. Një sekond ka mbetur nga fundi lojës. Vjen këtu vërshëllima e fundit. 7-2 për Radnik Bielinën, e cila kualifikohet për në raundin tjetër. Tirana në vendin e dytë me një fitore dhe një humbje. Për pak sekonda unë do t'jem në parket për protagonistët e këtij takimi.